Kush është dakord në parim për projekt? Kundra? Kundra nuk ka. Miratohet, falenderit. U desh më shumë se një vit e gjysmë që politika shqiptare të arrinte këtë moment dhe me unanimitet të votonte në parim reformën në drejtësi. Krye reformës së Shqipërisë në rrugën integruese i është dhënë një dritë jeshile, pikërisht në ditën e Europës, ku mazhoranca dhe opozita gjetën dakordsi për të nisur diskutimet nen për nen të reformës. Parim më duhet them që sot kemi hedhur një hap të mirë, do të thosha për para. Mbas 20 muajsh punë intensive në një proces tejet gjithëpërfshirës, tejet transparent dhe me standardet më të mira ndërkombëtare, kemi një projekt kushtetues i cili hedh bazat për një sistem të ri drejtësie, për drejtësinë aq të munguar dhe aq të shumë pritur nga qytetarët shqiptarë. Durimi edhe nga pikpamja procedurale u shpërblye, nuk e votuam javën e kaluar, dhe por sot, edhe me kontributin e opozitës, me reflektimin pozitiv të saj, kemi një vot pozitive, një vot mbështetëse në parim të projektit kushtetues. Opozita votoi pro fillimit të diskutimit të amendamenteve nën për nën. Nën kryetari demokrati komisionit Eduard Halimi u kujdes të theksonte se me votimin në parim të reformës që një ditë më parë vetë demokratët e kishin cilësuar ekstra kushtetuese, nuk ka një ndryshim të qëndrimit të opozitës. Qëndrimi i opozitës është votim pro për fillimin e procesit të diskutimit nën për nën të amendamenteve, votim i cili nuk duhet të nënkuptoj dhe votën pro ndaj amendamenteve që kanë të bëjnë me çështjet politike për të cilat nuk janë zgjidhur. Ajo që ju e konsideruat si reflektim të opozitës, zoti Xhafa, ju paraprin nga komunikime me faktorin ndërkombëtar, apo është e palidhur deklarata e zotit Lu se votimin parim do të ndodhte sot me ato çfarë ndodhi në komisionin e posaçëm? Edhe ato mund të kenë luajtur dhe kanë luajtur padyshim rolin e tyre, por e ajo që është e rëndësishme është që sot në ditën e Europës ka një lajm mirë, ka një vot në parim për projektin kushtetues. Por palët do të jenë sërish në provë kur do duhet të bien në konsensus për dy çështje që opozita i konsideron themelore për reformën: emërimet në qytësor dhe shmangjen e korporativizmit në drejtësi. Çështja i ngelet mazhorancës nëse do të pranoj opinionin e Komisionit të Venecias për gjetjen e kësaj formule për cilën opozita ka rënë dakord, si dhe partnerëve ndërkombëtar. Ka opsione të ndryshme për mënyrën se si mund të duhet formatohen institucionet e reja të sistemit drejtësisë, ka formula të ndryshme që lidhen me shumica cilësuara apo variante të tjera alternative. Jam i bindur që do të gjendet një zgjidhje që do të tregojë që realisht kjo mazhorancë e ka pasur dhe e ka vullnetin për ta shtyrë përpara këtë proces. Kalendari i reformës në drejtësi nuk përmban një datë për mbylljen e diskutimeve nën për nën, por ka një agjend punimesh që nisin me kapitullin për integrimin dhe vijojnë me kapitullin e gjykatës kushtetuese, gjyqësorit, institucioneve të reja të drejtësisë, prokurorisë dhe vlerësimit të gjyqtarëve. Dua shumë të uroj që në ditën e Europës, Komisioni i Reformës së Drejtësisë do të votojë në parim të një reforme historike. Nga ana tjetër, përfitoj nga rasti të them gjithë atyre që janë shqetësuar lidhur me një nen të draftit, se nuk do të ketë absolutisht asnjë amnisti për askënd që në të gjithë këto vite i ka shpëtuar drejtësisë.